Mirë se u rikthyet në program. Shpresoj të jeni duke na ndjekur, vazhdojmë që ndrojmë së bashku ora eksakte. Tani është 10:02 minuta. Do të flasim tashmë, jemi spostuar tek këndi i bisedave tona të ngrota me miq tan të cilët vinë japin eksperiencat e tyre dhe këshillat e tyre. Në fund të fundit, një program mëngjesi këtë ka si qëllim të japi sa më shumë këshilla dhe propozime dhe alternative, pastaj të ketë edhe personazh fantastik të bukur të mirë, pozitiv, si që është Flora Gjamani Baba, që kam në studi ditën e sotme. Mirë më njësë. Ua, të falënderoj për këtë hyrjen optimiste. Bo, o duhet optimist në këtë po? Edhe me superlativa, jam shumë dakord me këtë pjesë, të falënderoj për ftesën njëherë, edhe shpresoj që ta keni kaluar mirë gjithë këtë pjesën, bashkë me fundjavën e festave, sepse ishte fundjavë, ishte fund të nëndori, ishte edhe fundi i festave kombëtare, të cilat për fatë keqë, kanë filluar të napërzihen me festat e fund vitit. Dhe më thonë... Më hyre direkt në temë dhe bërë shumë mirë. Që këtu do të anisim? Do të anisim me Florën tek pjesa e përzirjes së festave, sepse duket sikur pa dashur, unë e thashë pak më përpara, mirë është festojmë, kemi sa më shumë festa, energji pozitive, pse jo, por ka një lloj miksi. Pra edhe në Tiranës, shikoje në zbukurimit e Tiranës, kishe pemët anash në bulevard me dritat që ishtë janë pjesë simbolike e vitit të ri e kreshlinjeve tjere tjere, dhe si për ishin simbolikat e festave të nëntorit. Pikërisht, do me thënë, vërtet në një periud të tilë, në një kohë të tilë, me këto zhvillime, letësemi të vitit të fundit, pra të 365 ditë që ne e kishim të dopjo të vullosur prej tërmetit, kemi nevoj për optimizëm, kemi nevoj të festojmë, por në rastin ton të ne shqiptarve, ne nuk kemi nevoj të shtresëzojmë fest pas feste, se shqyqyrë zotit kemi festa plot. Pra, ne kemi nëntorin ton që është gjithi me festa, sepse edhe çdo qytet ka ditën e tij të çlirimit, duke e filluar që nga mesi nëntorit. Në vërtet. 14 nëntori që e ka Kavaja, pastaj gjithë tjerët me radhë. Edhe ditën e çlirimit, edhe ditën e flamurit, pra gjithë nëntorin e kemi, secili qytet ka festat e veta. Që do të thotë, nuk kemi nevojë ta spostojmë dhjetorin në nëntor. Edhe avash-avash po sjellim dhe 14 marsin në dhjetor, edhe një ditë madje kisha shkruar një status në Facebook se ishim në Elbasan, që për pak sa nuk kërkuam ballakumet në për shesh, sepse kaq shumë i kemi spostuar festa, dhe me thonë, që kjo është absurde, sepse letë japim Cezarit atë që është e Cezarit, dhe nëntorit atë që është e nëntorit. Pra festa tonat bukura, që i kemi, dhe me thonë, kuqezit, zbukuruara, dhe të përndezura, dhe me thonë, i kanë të gjitha parametrat për të qenë festa. Dhe nëse nuk keni durim të prisin deri me datën 6, që është festa, pra dita tradicionale kur zbukurohet pema, zbukurojeni me 1 dhjetor, nuk ju ndalon askush. Dhe me thonë, kjo ishte si parantez. E kuptoj, jo, parantez e cila është, në fakt ishte llogaritur në skaletën time pika e tretë për të diskutuar, po do ta nisim nga këtu. Dhe ne jemi munduar me të gjitha format, në gjithë përcjelljen e fundjavës së festave që kryem në për Shqipëri dhe në postimet në përrjete, që të shmangim sa më shumë fotografit ku ekspozohej pra festa e dhjetorit, pema, zbukurimet. E kishit vështirë? Shumë të vështirë, pa tjetër, por le themi që kemi përdorur ato këndet e duhura për të nxjerrë më shumë flamuj, se sa bredha apo drita të ndezura. U përpoqëm, ja kemi dalë disi, dhe sot do fillojmë, le themi, me sigurisht me dhjetorin. Po pse bëhet kjo si pas mendimit tënd? Është çështje komercializimi, sepse sigurisht festat e fund vitit janë jashtëzakonisht shumë komerciale, dhe fitohet shumë para nga to. Dhe festat e nëntorit janë festa... Janë disi patriotike, po. Janë patriotike. Janë, po, është gjuna, do me thonë që ta ka të andisë është festën kombëtare të një vëndin në Hajtmo, kur Amerika e ka të shenjtë, do me thonë, 4 korrikun e saj, dhe është pra festa kombëtare. Kështu që në këtë pikë, unë mendoj që asë nuk dua të di, asë nuk dua të analizoj, asë nuk jam në, le të themi, në kostumin e duhur për të analizuar pse ndodhë kjo, pra ka ndo një gjë poshtë, bëhet enkas për këtë punë, për të zbehur forcën edhe, le të themi, atë shkëlqimin e festave kombëtare, apo bëhet thjesht për komercializëm edhe pse jo, sot gjithçka bëhet në emër të komercializmit dhe për fat keq kjo ka dominuar edhe festat e dhjetorit, nuk është se... Nuk di ta them këtë gjë, unë di të them që nuk më pëlqen, është një atmosferë, dhe më thonë, e përzirë dhe s'ka pse të jetë,
shumë bukur ato mund të ndahen nga njëra tjetra dhe unë këtë e shpjegova. Jo, jo, dhe mund të komercializohet, nëse është çështje le të komercializohet dhe kjo, se në fakt, me thënë të drejtën, atmosfera e festave ndihet më shumë në për qendra tregtare, nëntori i çmendur, e ku di unë se çfarë, e kupton, se sa në rrugë, në balkone, me ndonjë flamur, apo qoftë edhe në festimet e përgjithshme, sepse si vjet ja kemi veshur pandemisë, mungesën e ceremonialiteteve. E kupton? Mirë, po ama, edhe vitet e kaluara s'është bërë një gjë e madhe, nuk është bërë një gjë e madhe, prandaj po them që më bëri një krahasim të duhur për shembull me kategorikun e SBA, sepse ata japin jashtëzakonisht shumë edhe vendet e tjera rëndësi, sepse është një festë shumë e rëndësishme dhe nuk duhet të vendoset në hije për shkak të këtyre festave të cilat gjenerojnë shumë para. Këtë kam le të gjenerojnë para edhe festat kombëtare, pse jo të shesin flamuj, të shesin kostume kuqezi. Domethënë ka mënyra plot për ta shqyrë zotit marketingut, sot nuk i mungojnë idet që të komercializojnë në maksimum, edhe pse mund tjetë negative edhe festën kombëtare. Domethënë, këtë mendim kam. Jam shumë dakord me ty. Mirë, ndalemi tek një tjetër pikë. Cilat ishin sipas teje, dhe ato çfarë ke parti dhe më mirë se ti shumë pak njerëz mund t'i din, ose si din fare, me thënë të drejtën, ta themi troç, pse jo, cilat janë destinacionet më të preferuar të shqiptarëve këto festat të nëntorit, tani, shkoj për zjem, ku ishin? Paradoksalisht, le të shkojmë prapë te komercialiteti i cili për fat keq ka dominuar gjithë çka, ne pritëm që të ishte Vlora, por? Krye qyteti i festave, logikisht. Por jo, ishte Korça. Po pse Korça tani? E, po ja, sepse Korça... Pazari i bukur i mrekullueshëm e kështu? Po pazari dhe gjithë Korça, sepse dhe bulevardin Shën Gjergji Korça nuk e ka të keq, por edhe fshatrat nuk bien më poshtë, dhe më thonë në kuptimin për gjithë kurorën turistike që Korça ofron me bujari. Është bërë një punë e jashtëzakonshme, edhe marketingu, por edhe ruajtjeje vlerash deri diku turistike, që sot, le të themi Korça, po ja ndjen lezetin, ose po ja shef hajrin. Exact. Dhe për këtë, le të themi që Zanafila është që kur ka qënë Niko Peleshi, kryetar bashki, i cili ka lobuar jo pak dhe bravo i qoftë, pavarësisht se edhe këtu ka shumë për të folur dhe për të diskutuar, po kjo është një tem tjetër, nëse ja ka bërë pak me hile po gradecit, me shëmbjen e atyre lokaleve të bukra që kanë qënë në fakt të denja për kartolina, pra me atë ngurë të simin e gjithë vijës liqenore 20 km shë të po gradecit i cili tashmë është i bukur po është i vdekur, pra nuk është i gjallë, nuk ka atë gjallërin e dikurshme që ka pasur, nuk ka atë gjiret e bukra ku njerëzit ndalonin enkas për të bërë foto. Ja ka marrë Korça gjitha. Tani, ja ka marrë gjithë Korça, pra gjithë çka që nuk ndalon më në Pogradec, shkon e zbrazet në Korç. Dhe, okej, tani ka, Pogradeci e ka marrë pak veten me tushemishtin, me drilonin që ka qenë, po pra tushemishti është pak më tradicional dhe tërheq më shumë njerëz, por ende pak në raport me gjithë pjesën e fluksit që shkon e derdhet në Korç. Dhe këtë e vërtetoj më së miri edhe ky 28-29 nëntor, më shumë 28 ase me 29 ishin vetë në Korç dhe nuk ishte e njëjta atmosferë. Me gjitha të, ndikoj edhe iftoti që filloj me njëherë me 29 nëntor edhe si shduket njerëzit kishin ardhur me ato gjërat e leta të një dite më parë edhe u stepën pak, pra u gjëndën të papërgatitur. Ma dhe ne shpresuam që të binte edhe i qikë bordë, dhe më të nërë shumë ufto koha, pa nuk ra. Dhe kur ishim me 28 në Vlorë, nuk mund them që s'kishte atmosferë. Ishte knaqëshëm, sepse tani ajo qëndra historike e Vlorës që po paralelizon pazarin e Korçës, ka filluar të populohet ndjeshëm dhe me gjithë rezervat e mëdha që ne kemi mbi mënyrën se si është ndërtuar dhe funksionalitetin e saj, sepse pra rrezikon të bëhet një qendër lokalesh dhe ajo, ku shumica dërmuese e njësive tregtare dhe turistike, do jenë lokale, restorante, bare, dyqane, suvenirësh tek tu. Kështu ka ndodhur gjithandej. Për këtë ndoshta duhet diskutojmë një herë tjetër. Jo, është tjetër kjo. Sepse ideja është pra që në qoftë se dikur ka qenë pazar, një qendër tregtare, aty kanë gjëmuar çekiçët e kovaçëve, zhurmat e njerëzve që shesin, hajde, si që është pazari i Krujës. Pra si që është pazari i Krujës, dhe këshu do duhej të ishte edhe pazari i Korçës, pra jo mbushur plot me lokale, po mbushur plot me dyqane ku njerëzit punojnë. Si që është edhe pazari i Gjirokastrës deri diku ku ka akoma artizan, si që ka edhe në Berat deri diku po prap jo aqë sa duhet, ndërko që këto po këthehen në qëndra, si të them, si kafet e krye qyteteve ose qyteteve të mëdha të Europës, ku ti me karrike jashtë shijon pra atë atmosferën europiane.
do të thënë, është një dyzim midis njërës dhe tjetrës, por let funksionoj, pra let tjetë edhe kështu, mjafton që të funksionoj. E rëndësishme është it works, thonë të huajt, të pra, huajt, po, pra anglezët amerikanët. Po funksionon, që nësi ka mënyra. E rëndësishme është që funksionon, dhe po funksionon, sepse ato 4-5 njësi që janë hapur deri tani, janë vazhdimisht plot, ditën dhe natën, që do të thotë, kur të populohet me njësi turistike ose tregtare, mendojmë se do funksionoj. Pra do jetë një qëndër që kur të vinë turistët do frekuentohet dendur. Dhe shumë mirë do bëj. Atje pra ishte epiqendra e festës, nuk ishte Bregdeti. Okay. Kishte edhe sigurisht lokalet hapura në Bregdet, sepse në mbrëmje nuk ke se çfarë shikosh tjetër përveç njerëzve që shkojnë te sheshi Flamurit, te sheshi Pavarësia, bëjnë foto. Ishin ato ceremonialet e politikës apo qeveritare që dihet që janë ceremonialet thata dhe nuk është se tërheqin atmosferë feste. Ato janë ajo, si me thënë, ndarja e pijeve në fillim dhe pastaj njerëzit duhet të kërcejnë të këndojnë. E bët, u bë, oke, e bëm. U bë, e bëm. Ishte pra, le të themi, ajo tradita. Okay. Kështu që unë mendoj që gabimisht ishte Korça, krye qyteti i festave të nëntorit, dhe gjithë pjesa tjetër e qyteteve shqiptare ishte shumë herë më e vakët, në kuptimin që mund të ishte frekuentuar shumë bukur edhe Shkodra, në të njëjtën mënyrë, jo se s'kishte vizitorë në Shkodër, por nëse do t'i hedhësh një sy rrjeteve sociale, do shikosh pra që të gjitha postimet e festave ishin në Vlorë dhe në Korçë. Në vërtetë. Pastaj shpërndar. Më thon të drejtë. Shpërndar pak më pak në të gjitha qytetet e tjera. Çfarë të pëlqeu nga këto festa? Çfarë të duk e bukur? E tham pjesën e përzierjes së festave, pa ajo është temë tjetër. Diçka që ty nuk të pëlqeu, pavarësisht a në Vlorë, a në Korçë, a ndonjë qytet tjetër. Ta them që kjo është një gjë që ndodh gjithmonë dhe s'më pëlqen. Okej. Okay. Nuk ka frym patriotike. Dhe me thënë, nuk ka frym feste, ka frym tregtare gjithkund. Pra, gjithë çka personifikohet o në ceremonin për cilën folëm që i takon shtetit, po. Pra, bajtja e fjalimeve, po. Ceremoniali normal e tjere tjere, ose ngrënja dhe pirja në për lokale me ato valet brënda lokaleve, hoteleve, salave, pra ku festohet që sigurisht si vjet u festua më pak, me numër më të vogël njerëzish, okay. Që gjë që u vure, do me thënë, sepse për shkak të distancimit social, edhe aty ku nuk ruhet rregulli, sepse le të themi që njësitë e kontrolleve nuk e komandojnë dot, pra nuk e dominojnë dot, edhe njerëzit vetë, tani që virusi është hapur në mas, ruhen vetë vetiu, pra le të themi që kanë atë autofrenimi. Po, pa tjetër. Nuk më pëlqen fakti që festohet gjithmonë kështu. Pra, kulmi i patriotizmit është vënja e këtyre njerëzve rreth e përqark për të kënduar Resi Zemër Çift Elia apo Kuqezi OEOE. Kuqezi OEOE që është kthyer paradoksalisht në himn dhe kjo është një gjë shumë e shëmtuar. Pra është harruar himni Flamurit dhe është A e di se cila është e shëmtuara, më fal. Për këtë Kuqezi OEOE që unë mua më pëlqen shumë si këngë dhe është realisht shumë e bukur, por ja u mësojnë fëmijëve në kopësh në çer dhe në shkolla. Po, patjetër që po. Dhe mbaje mend se do fillohet të shkruhet edhe në libra, që kjo është mund të jetë një fitore shumë e madhe për kush e ka bërë, kush e ka krijuar këngën, domethënë, dhe bravo i qoftë sepse sot me siguri Teodor Keko rrotullohet shumë herë në varr. Ndërkohë që ati zëtris që ka ndërtuar një dyqan bojrash dikur dhe sot gjithë zonës i thuhet Astiri është të mersisht i lumtur sepse do jetoj në breza për fëmijët e ti, për nipurit e ti, shumë e vështirë të hiqet një toponim popullor. E vërtet, ke shumë të drejtë. Ndërkohë që askush nuk i thot rruga Teodor Keko, as gazetarët kur flasin në për emisione, kjo është një handikap shumë i madh. Shumë, e vërtet. Spaku në rangun gazetaresk kjo duhet të ruhet. Pra, rruga Teodor Keko e ashtu quajtur Astiri, mund të thuhet. Pra, të përcillen të dyja që të mbetet pak të nësa do pak kjo e Teodor Kekos. Nëse, se dolem në të pjesën. Dolem në tema tjera. Pra, kjo është... Kjo që s'më pëlqeu dhe çfarë mund të bëhet. Çfarë mund të bëhet, se po më mbaron koha. Mund të stimulohet një marigo në Vlorë. Pra, të vishet një marigo diku, ku do qoftë në Muzeun e Pavarësisë, që të shpërndaj atë bukën dhe flamurin bashkë, pra
peshqeshi i Vlorës tonë është te bukat e kripa dhe te mikpritja. Pra, të stimulohen të tilla, ndoshta edhe në shkolla, edhe në koncerte, edhe në lokale, pse jo? Pra, nuk është të thënë që vetëm me një gotë verë dhe me një të kënduar ti feston festën e pavarësisë. Ti mund të riprodhosh pjesë nga filmi nëntori i dytë, mund të riprodhosh një shfaqje nga historia, pra mund të sillen element të tillë, pa folur pastaj për sjelljen e suvenireve. Vetëm një gjë e lezetshme që pash në Vlorë është që kishin vënë Ismail Qemalin dhe Isa Boletinin në një lokal, domethënë, edhe fëmijët shkonin bënin ato me ato personazhet e kartonit. Që ishte një gjë e këndshme sepse duke bërë foto dhe duke i hedhur, mbetet pra diçka, le themi që mban erë traditë ose erë feste. Mund të stimulohen pasazhe të tilla plot për të personifikuar festën ose për ta bërë pra që të duket patriotike, tradicionale dhe për t'i dhënë aromë autenticiteti. Përndryshe, të gjitha këto festa kështu festohen. Domethënë, nata tradicionale në hotelet shqiptare të Mërkurën ose të Premten, gjithë verën për të huajt dhe për shqiptarët, është e një llojit. Pesë valltar që kërcejnë me valle popullore, turistët që përzihen me ta, kuqezi e ti dhe rresi zemër çiftelie. Okay. Domethënë kemi ngelur këtu. Shiko, ne do takohemi prapë të muaj, sepse unë dua nga ti gjithmonë këshilla, këshilla të cilat janë vërtet nevojshme, sidomos për destinacionet e festat e fund vitit që po afrojnë bashkë. Të falenderoj shumë që ishe në program edhe sot. Edhe unë të falenderoj, nuk e di sepse nuk i shikoj dot ekranet nëse kaluam në një foto të pasazheve, sepse ne duke qenë se ishim këtë fundjavë në Korçë, vizituam pyllin e fazanëve dhe kishën e Shën Ristozit. Që? Që janë dy element të le të themi shumë të ndryshëm nga njëri tjetri, po gjithaq turistik. Dhe unë do thosha që Korça është një prej destinacioneve që të ofron mundësinë që çdo herë që shkon të vizitosh një gjë të re. Por dhe Vlora e Shkodra, duke qenë qarqe shumë të gjëra, kanë mundësinë që ti ketë çfarë she dhe ketë çfarë she një gjë të ndryshme çdo herë. Pra, jo gjithmonë të shkosh sa herë që shkon në Vlorë, shkosh në Lungomare, sa herë që shkosh në Korçë te pazari i Korçës, dhe sa herë që shkosh në Shkodër te pjaca. Ke se çfarë she sa herë që shkon. Përmenda vetëm tre qytete, pra tre qarqe kryesore, por gjithashtu e njëjta gjë mund të bëhet edhe në Dibër, patjetër. Për gjithë qarkun edhe në gjithë të qarqet e tjera. Bashk do bëjmë një guid gjatë dhjetorit, një guid të mirë për shikuesit, për festa të mrekullueshme të fund vitit. Po duhet ta bëjmë çik shpejt që të planifikojmë ata. Patjetër, patjetër që po ta bëjmë. Do ta bëjmë para Krishtlindjeve. As nuk diskutohet që para Krishtlindjeve. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit.